që kja dith ndërlidhet me sprovën e sotme që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përjetoi gjatë vitit të 7 të Hijrecit. Që hadithin e kanë nxjerr Imam Buhariu dhe Muslimi nga Aisha radiallahu ta'ala anha, e cila thot, pejgamberit Allahut ju bo magji, i boni magji një njeri nga fisi Beni Zoraik, që e quashin Lebid ibnul Asam, ki gjalosh i boni magji pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe loja magjies që jo bon për nga merit Allahut isht që ta mbysin për nga merin Allahut, që i futët janë ata të cilët realizuan magjin që ja banën për nga merit Allahut, ku morën pjesë dhe të qertë në magjin që jo bon për nga merit sallallahu alaihi wasallam. Aisha transmeton në këta ditë të vërtet që thot, dhe ndodhi me pejgamberin Allahu që jo bo magji, që të kuptojnë të gjithë njerëzimi se nëse jemi je i sprovuar me këtë lloj sprov, i dashire Allahu të sprovu para teje, dhe isa sprova apo lloj i magjis që jo bo pejgamberit Allahu ishte nga magjit më të ronda, më të vështirë. Edhepse Allahu Azzogel e mbron këtë rast për nga merin Allahu dhe nuk i ndodh për nga merit Allahu nga magjia vetëm ma e leta. Kjo do të shohim sot inshall llojin e magjis që ja banën për nga merit sallallahu alaihi wasallam, dhe do kuptojmë ata të cilët tentojnë dhe pretendojnë se magjia nuk është e vërtet që ka ndodh me pejgamberin e Allahut, apo që pretendojnë dhe mendojnë se magjia nëse i ka ndodh pejgamberit Allahut kundërshtohet me ajetët e Kur'anit, apo realizohet akuza e Kurejshve që ja banshin pejgamberit Allahut, që i thëshin se ju nuk e jeni duke ndëgju vetëm një njeri që ju ka bom magji. Do qovëmi sot, dhe qëllimisht e zgjodhëm që të zgjeromi pak në këtë tem që të kuptojmë, se magjia që i ndodhi për nga meri sallallahu alaihi wasallam, transmetojnë dy dietar e hadithit për nga meri të Allahu që konsideron këta dy libra, libra më të vërteta pas Kurani Kerimit. Pra transmeton Imam Buhariu sahihun e tij dhe Imam Muslimi gjithashtu sahihun e tij. Po nuk janë vetëm këto dietar që e kanë transmetu këtë rast. Transmeton dhe Imam Ahmedin musnedin e tij, Imam Ibn Majen sunenin e tij, Imam Ibn Hibbanin sahihun e tij, Imam Bejhekiu gjithashtu në transmiton ndodhin e magjisë se pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye s'ka dyshim se ndodhia e magjisë që i ka ndodh pejgamberit Allahu tash e vërtet, edhe ajo ka ndodh gjatë jetës e pejgamberit Allahu, ku nuk dihet saktësisht sa ka zgjat magjia. Me një transmitim thuhet se pejgamberi Allahu u ankonte nga magjia 6 muaj. Me një transmetim tjetër, dhe kjo është i dyti më i vërtet, se pejgamberi Allahu dëvuante nga magjia 40 ditë, 40 ditë. Derisa ditët e parë, pejgamberi Allahu nuk e dinte çka po ndodh me ta. Për këtë arsye urdhnoi që të bëhet hijamja në kokë. Pejgamberi Allahu e boni hijamin gjatë kaj periudhe në kokë. Ku disi dietarë janë argumentu se një ndër format e prishje së magjis është në përmes hijamës. Ndërsa qërë djetar thojnë se pejgamberi Allahut gjatë kësaj kohë nuk e dinte se ka magji. Pse i ndodhi pejgamberit Allahut magji? Do të shohim se Allahu Azza wa Jalla sprovoi pejgamberin Allahut
Pejgamberi Allahut i shijoi të gjithë llojet e sprova. Pra transmeton Aisha e cila thot: Pejgamberi i Allahut ju bë magji nga çifutët. Me e transmetim thuat: Se Lebid ibn al-Asam ka qenën prej ensarëve prej fisit Khazraj munafik alati çifut. Për këtë arsye ka orë në hadithe se çifutët janë ata të cilët kanë realizu magjin apo i kanë bo magji pejgamberit Allahut. Ndërsa shijat janë ata armiqt e familjes pejgamberit Allahut. Dhe pretendojnë se kia ditha shi rejshën për çkakse vetëm Aisha e transmiton. E ato janë armiqt e Aishës. Dhe pretendojnë se për çkakse vetëm Aisha që transmiton hadithi nuk ka shi vërtet. Edhe pse Imam Ahmedin Musnedin e ti e kanë dzerë këtë hadithi jo nga Aisha, po nga një sahabi quajtur Zeid ibn Arqam. Pra nuk ka shi vetëm Aisha që transmiton. Me jithë ata njerët që pretendojnë se janë të logjikës të mendjes, apo ata që pretendojnë se neve referencë kemi vetëm Kurani i Kerimin, e mohuan ndodhin e magjis ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E përsa ati dhët janë të vërtet. Transmeton Aisha e cila thot: Lebid ibn al-Asam tregohet se ka qenë shërptori pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ka një sintus që i futat që Lebid ibn al-Asam t'ja sjele një tesh një send prej pejgamberit Allahut. Për këtë arsye transmetohet nga disa nga selefët që kur i kanë prenë thojt i kanë vëros, apo kur i kanë ekqimat i kanë vëros, për shkak se magjia më e vështir e cila vëroset është nëse miret një pjesë nga trupit. Për ata Lebid ibn al-Asam e vjedh një pjesë të krahur, të krahnit të pejgamberit Allahut që e krenë të kokën dhe mjekrën. Ku një ta ishin të mbështjelurat disa qime, dhe me anë të kësaj, ja realizojnë magjin, ja bojnë magjin pejgamberit Allahut. Aisha transmeton dhe thot: i boni magji pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Lebid ibn Asam. Thab dhe për deri sa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ish një natë tek unë, bani dua u lut dhe u lut dhe u lut. Pra transmetimi është 3 herë. U lut dhe u lut dhe u lut pejgamberi Allahut. E tha pastaj u zgju pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Që transmeton Imam Ahmedi tregon se pastaj pejgamberi Allahut u shtri që të pushon. Dhe vend Gjibrili a.s. dhe Mikaili që ta njoftojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se prej çka janë kohët. Aisha transmeton dhe thot: magjia e cila ndodhi pejgamberit Allahut ju parafitironte se ka bon diçka, apo mendonte se ka bon diçka e në realitet nuk pa të bon. Kani transmetim. Transmeton një Imam Bukhariu nga Aisha radiallahu anha e cila thot: pejgamberit Allahut ju paramendon të se ka fuqi dhe mundësi që të ketë kontakt me gratë e ti, e pastaj kur afron të te gratë e ti s'kisht fuqi që të kontakton me to. Kjo i magjis i ndodhi pejgamberit Allahut. Si që është e njohër të këne lidhja e burrit, kjo është magjia me e dopt me e let që ndodh pej nën lojve të magjiv. Pra Aisha radiallahu anha e transmiton dhe thot: ju parafiritiron të apo mendon të pej nga meri Allahu që ka bon diçka, e pastaj ju kujton të se s'ke ka bon. E qka ju parafiteron të pej nga meri të Allahu që ka bon. Ka o transmitime qera në kanë tregu dhe ka thonë: mendon të se ka pas kontakt me gratë e ti, a në realitet s'pat pas. Apo, si që thot ka dhijat, mendon të se për nga meri Allah, kër i ishte largë tyre, ka fuqi dhe mundësi që të kontakton me to, e kër u veçon të me to s'kish mundësi të kontakton. Kjo është ajo që ju dënë këte se ka bon, apo në realitet s'pat bon.
Që ta kuptojnë zak. Që më stojnë dikush se pejgamberit Allahut ju ka bo magji 6 muaj apo 40 dit. Gjithë gjatë këtire 40 ditve. Ndoshta. Thot ju ka kujtu se ataku me Gjibrilin në realitet sa kujtu. Kja është e pa mundër të ndodhë me pejgamberin Allahut që të qovë. Pra pejgamberit Allahut ju parafitironte dhe mendonte se ka bo diçka, amo në realitet s'pa të bo. Kjo e kundra e harresës. Njani ka bo diçka dhe arron që i ka bo. Ndërsa pejgamberi Allahut pa bo, mendonte se ka bo. Kjo Allah i magjis. Që i ka ndodhë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra Aisha transmeton dhe thot, i banën që i futët magji. Dhe pejgamberi Allahut u lut dhe u lut dhe u lut. Ka thonë pejgamberi Allahut kaloi di periudhë. Periudha e parë 40 ditë. Bante sabër pejgamberi Allahut. U ankonte pejgamberi Allahut, megjithatë bante durim dhe sabër. Derisa kur u frik pejgamberi Allahut se kjo sprov po ndikon në ibadetin e tij. Kjo sprov po ndikon në jetën e tij, i lut Allahut. Na mësoi pejgamberi Allahut di lloj të ibadet. Na mësoi që ku të sprovomi të bëjmë sabër. E nëse dëshirojmë, apo mendojmë se smunja po shtohet, atëre t'i lutmi Allahu ta zëvëgjel, nga se shërua si ash Allahu. Ta ju lutë Allahu ta zëvëgjel dhe ju lutë, e pastaj më tha, ja Aish. A nuk e tovë? Qka nuk e tovë? A nuk e tovë se Allahu mo përgjigjë në atë që e kërkovë? Allah më përgjith në atë që e pyt. Kështu ka orë tekst. Qka e pyti Allah? E pyti Allah në asë dhe o gjelë që ta njofton për nga meri në Allah se qka ka. Pre qka janë kod? Se din të për nga meri Allah për qka janë kod. Edhe për nga meri Allah tha ja Aishe ma erdhen di njerës. Në transmetim të regod. Kan orë di me lek, Gjibrili dhe Mikail. Tha njoni ashull të koka, dhe njani është ullë të kom. Që nën kupton? Se pejgamberi Allahut ka qenë gjumë. Tha dhe njani prej aty në e pyt të dit. Në transmitim ka ardha i që ka qenë të kom. E pyt atë që qëndron të të koka. Kushtan që qëndron të koka Gjibrili a.s. dhe Mikaili të kom. E pyt Mikaili Gjibrili dhe i thot qka ka ki bur. Prej qka në kohët ki njeri. A u përgjit Gjibrili a.s. tha, ankohet nga magjia. Ta kush i ka bo magji? Tha Lebid ibn al-Asam. Lebid ibn al-Asam. Tha ku i ka, me qka i ka bo dhe ku i ka bo? Tha i ka bo me një pjesë të krahnit, e bështjelën me disa kime të flokve apo të mjekrës, që janë shtinë në lëvorën e një palme të vorosur në një racën e gurit në fund të pusit bunarit të quajtor dhiruan apo dhiruan në një pus prej pusive ku është ndërtu në adëven dhe gjamia që e gjegi për nga meri Allah gjamia mes gjithë djerar tek një bache një kopsh i Beni Zorajk. Beni Zorajk prej fizit që i fut. Tha për Ameri Allah pasta i shkon për Ameri sallallahu alaihi wasallam apo dërgon për Ameri sallallahu alaihi wasallam Ali ibn Abi Talib, Amar ibn Yasir, Zubair ibn Awami që të shikojnë këtë posë këtë vend, ku pejgamberi Allahu e kuptoj se ka magji. Kush e njoftoj? Gjibrili dhe Mikail. E njoftuan prej kaj ka ardhë magjia, dhe kush i ka bo magji pejgamberi të Allahu, dhe në cilin vend është voros magjia. E një ras dhe gurit, ku si zakonisht, ata që ndërtoshin pusa apo bonara e lishin një racë të gurit më ullë në fund të pusit për të pastru
bonarin apo pus. Në racën e saj, është vendosë magjia që është bon për nga meri të lau në pusin e quajtur dhiruan. Ka thonë në esenë që ka imë një dhu aruan. Mirë për njerës duke përdorë dhu aruan, apo dhiruan. Në pusin e quajtur dhiruan. Është vorosë magjia për nga meri të sallallahu alaihi wasallam. Dhe Aisha, transmeton Aisha e cila thot, shkoj për nga meri Allahot pasaj kër o këthi tha, oj Aish, me pa në gjirën e pusit e bonarit, ishte bo i verdh, apo një transmitim, i gjelë bërt, si kur në gjira e konës. Si në gjira e konës, ka thonë me në emë konë që më herët, përdoshin gratë dhe i lishin flokët. Dhe konën kër e pastrojnë pjatën i qëtë ujë, ta në gjira e pusit, ishte bon në këtë formë. Për shkak, ka thonë për shkak mos përdorimit të ati ujë. Pra punar, posi praktis, i lanë në këtë vend derisa u tërbëllu ujë, dhe ka morë në gjira në verdhë. Thotë, pejgamberi Allahu, ja Aish, me i paspa palmët hurmët për mërëth këti bunari, i kishin gjethet si kur kokat e shejtanve. I kishin gjethet si kur kokat e shejtanve. Dhe i thot Aisha radiallahu anha, pe amerit Allah, e felas të kharajtehu, a nuk e nxerë, ja Rasulallah? Tha pe amerit Allah, me një transmitim, thot jo. Përshka këse Allah më shëroj, dhe zdeshta që të nxeri dhe të përhapi të keqën në mesin e njërës. Ata të cilët i ka dhonë përbarësi këti transmitimi, se pejgamberi Allahu nuk e ka nxerë magjin, ka dhonë prishja e magjis nuk është kusht me gjetë dhe me prish. Përshka këse magjia mund të prishet pa e nxerë. Ato të cilët u lumtojnë, shkojnë, prishin, shpia, po drumë, dishemë, ato ndëgjojnë, se nuk është kusht dhe pa qetë, që magjia të prishet, e vetëm nëse gjindët. Nëse nuk gjindët, nuk shërohet, pejgamberi Allahu ta shëru. Dhe kja është sekreti pëse Allahu e sprovoj pejgamberin Allahu, që neve të mësohet shka dhe me thonë magji. Të në kuptojnë se magji është hak dhe vërtet. Nëse je i sprovuar me magji, mos u merakos se nuk je i mirë, nga se më i miri o sprovu me këtë lojt të sprovës. E ameri al sallallahu alisel. E si ka mundësi shejtanët, të ndikojnë të pe ameri allahu, si ka mundësi që magjia të i banë, dëmë, për nga meri të lau, të qohë mi pak ma vonë. Pra dhe o të ndërshëm, pra Aisha i thot për nga meri të lau, a nuk e nxerëm? Ka thonë për nga meri Allahu, të lau më shëroj. Allahu më shëroj. S'kam nevoj që të nxerëri dhe shërrin të për apin mezin e njërë. Këa është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, i cili në transmitimin e Ahmedit transmetohet se këtë njeri që i ka bo magji pejgamberit Allahut, pejgamberi Allahut as që e ka taku më. Ska lip raport për ati, ecka, se mbonë magji. Në transmitim thuat se pejgamberi Allahut e ka ftuan, e ka pyt dhe i ka thonë qëfar të qoj që të mbansh magji. Ka thonë dashnia e legvë, lekët dinarët, lakmia dinarëve, më bani që të bëjnë magji, dhe për ameri Allah të e falë. Për ameri sallallahu alaihi wasallam falë si njerëzimit, e falë për ameri sallallahu alaihi wasallam hakun e ti, përshka këse nuk ka qenë për ameri Allah të hakëmarës në veçan ti për vetën e ti, dhe nuk e shidhnu për ameri Allah të për vetën e ti, a shidhnu vetëm, kur jam më kam normat e Allahut. Ta kja një transmitim,
Që pejgamberi Allahut nuk e ka nxjerr me transmetim se pejgamberi Allahut e ka nxjerr. Atëra Aisha çka i tha? Pse nuk e përhap? Pse nuk e çel? Pra pse nuk e çel e këtë tem në mesin e me njerëz? Ta pejgamberi Allahut spata dëshirë on që të publikoj këtë nga se nuk pata dëshirë që e keqë që të përhapët mesin e njerëzve. Merë të krijohet urrej që fillojnë të urrej filonin nga se thuat se keqë që i boni magjia është nga munafikët ensar me prejar dhe nga kazrëq. Që të bojnë da muslimana ku të shofi? Fillojnë mos me dash një qëtë. E mërë Allah, thë Allah më shëroj, s'kam nevoj të publikoj. Ndërsa me një transmitim thuat, se është nxjerrë në magjirë. Dhe forma e magjisë, ta ka qenë një litar i lidhur me 11. Dhe ka qenë forma e pejgamberit Allahut e përbon prej qyri. Dhe në trupin e ti, pra në qiri, të ngullura 11 gjelpona. 11 gjelpona, të ngullur, me një litar, me një pej, i lidhë me 11. E pastaj, Allahu Azza wa Jall, dërgon Gjibrilin a.s. të pejgamberi Allahu, me disure që ka thonë për nga meri Allah, nuk i ka kërku Allah të askush me diçka më mirë se me to, dhe nuk ka bon strehim, fortifikim për vetën e ti, më të mirë se me këto. Kush janë këta? Disure të fundit, të kula një kerimit. Kull e udhu bi Rabbil Falak, ka Gjibrili a.s. ka thonë për nga meri të Allah thuaj, Kull e udhu bi Rabbil Falak. Thuaj kërkoj srejim nga zoti agimit mëngjesit dhe zgjidhe një një. E kanë zgjidhe një një. Kull e udhu bi Rabbil Falak. Min sharri ma khalak. Kërkoj srejim prej onës Allah. Nga qdo të lashe nga e keqe që Allah ka kriju. Ka zgjidhe dhe një. Pra forma e prishje së magjis, praktikisht Gjibrili a.s. jamëson për nga meri të laut, që për nga meri allaut në imësove e neve, nëse gjindet magjia, nëse gjindet shka bot, si prishet me këto disur. Ska sure më të mirë, për prishjen dhe fortifikimin dhe mbrojqen, se sa këti surë. Kole udhë për Rabbil Falak, min sharri ma khalak, o min shërri gësikin i dhe wakab. Dhe kërkoj srejnë për jonës Allah, nga e keqja e notës kur të rësohet plotësisht. O min shërri në fëthati fil uqat. Dhe kërkoj srejnë nga onë Allah, nga ato që lidhi një, nga ato që i fri njëve, nga faltorët. Në shërri në fëthati, fëthati filukat. Dhe kjo përgjigjë atyre të cilat të dëndojnë se pejgamberi Allahut s'ka pas magji. Nëse pejgamberi Allahut s'ka pas magji, çfarë kuptimi ka që pejgamberi Allahut me kërku prej onës Allahut që Allahut të mbëroje nga sherri faltorëve? O min sherri hasidin i dhe hased. Dhe kja është ajeti 5. 5-1 zgjidhen jesin 6 zbret dhe surja vazhdimish, kull e udhu bi Rabbin Nas. Kërkoj strehim pej Zotit të njerëz, Ilahin Nas, ai që meriton të adhërohet, pra i adhëruari nga njerëzit. Ilahin Nas, kull e udhu bi Rabbin Nas, Melikin Nas, Ilahin Nas, pra mbreti sundimtari njerëz, Zoti njerëz, pra këto janë ata të cilët i kërkojnë, Allahu të zogjën min shërri lëvësuasil khannas, nga vezveset, nga qiqjet e të fshehurit e khannasit, khannas a i cili, të ban të loshe dhe fshehet, e ledhi ju asu visu fisu durin nas,
A që i banë vezvese në gjoksat e njerëzë. Pra kjo loj, loj i kësaj është i hasedit, i vezvese, i cicjeve të shejtanit, që kërkon dhe zgjidhe ka një minel gjinëti u anas, nga gjinët dhe njerëzit. Nga gjinët dhe njerëzit, e pastaj thaja ekin fërfërët apo gjelponat, sërë që e prekin gjelponin në bat pjesë që është ngull të qirit, ndindhimje pe Ameri Allah, kur ta ekin lirohet, lirohen ekon një mët një, pas i të lezohen një mët a jetë, e pas taj pe nga Ameri Allah të ngritet, si kur mos me pas pas asgjon. A pe Ameri sallallahu alaihi sallam, i ndodhi kjo sprov, si që ndodh, apo si që përsëritet kjo sprov në mesin e njerëz. Ma i spravur ishtë pe nga Ameri sallallahu alaihi sallam, di e dhimbje në trupin e ti, ju parafitiru që ma mundësi të bënë diçka e nuk e kishtë atë fuqi, apo me ndonë të se ka bënë diçka dhe nuk ka bënë atë. Kështë e loja magjisë, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam.